Pa dhe gjysh, me s'pak. Ti përgjigje mjeri. Se s'pejo për gjigje, që ishe ke nga dëtore në kushtë të simbolik. Leta përmbyll spajin pasaj. Kure ka qitë flamurin e Kosovës në veri, ju kanë këthy shumë nga ta votus për sëri e në bomet to, sepse kanë thonë, a me gjithat, u këthy në binar. E tash, sigurisht politika leviz, edhe në varsisht qështjelet në tardhmen, që ashtu edhe kanë me, ka me posë edhe votat edhe për krahin edhe tjerat. Mirë po, e patriotëve të stivendi është me thonë që ato që ka e the ti. Që ajo është pyetja që duhet më shru. Okej, gashin dërhyrje, gashin dërhyrje, gashin të shëtë që s'po pajtojnë me... Po s'po pajtojnë sepse, po lijet më nënkuptu që në qose e donë Shqipnin, në qose të regon afekcion ndaj simbolikës në këtë rasë edhe flamurit, në qose që është me shku 50.000 vjetë në Dortmund, me këqyrë edhe pse futbal është ajo sport, ti ko ke i manipuluar edhe për ureshe Kosovën edhe në qose e Kosovar. Po lijet më nënkuptu, që në fakt në vetë vetë është absurd. Se ti mund është njëtë në kohë, edhe me dashtë mos ta quaj supranacionalen, ose në këto nacionalen burimore, fillestare, që është identiteti shqiptar, por rrugës me pas edhe identitetin tanë suplementar, ose komplementar, kosovar. E ki shtetin, edhe ki shtetin... A suplementar o komplementar? Po Kosovar nuk është vetëm e shqiptarve, me kushtetut, është edhe kombeve tjera, është e qytetar. Po është e... Shqipnia nuk është qytetar. Atër, aty thujna, të andalujna me ligjë me kushtetut në Kosovë, që është e kundërlishme, është e damshme për identitetin kosovar, është e damshme për funksionalizimin e shtetit Kosovës, në qose ti ekspozon edhe ndjen, ato që ndjen e që në këtë rast, ta kështu ta, mos ta shojmë në absurd, po ta reduktojmë mjaft, që ata 51% që e pas kanë votu vetë vendosin, ata spedoj kanë Kosovën. Ata vi Shqiptin e dojnë. Leqe përdoj edhe me po marë pysja referendare, a je për Kosovë, a je për Shqipni, ata kretojnë për Shqipni, Kosovë e shka. Unë e mene që ata e dojnë. Unë e mene që kriministi ka kështu që aty ne mi avë ofru një shtetë që ata me kanë të lidhën me Kosovën. Po s'ka mujtë kriministi për 4 vjetë mi ofru një shka që është As dukonës nuk janë ndroja atë në kufi. Jo, ta ma punë e pas po qëtëtar. Po, asa ta polici ka marrur politika atje nga ministria punëve ndryshme, me shku se ka mbojt flamurin e shqiptar. Që kështë reziku, nëse të e shtim përpara, nëse të e shtim përpara, nëse të e shtim përpara për dërimin e flamurin shqiptar që t'ka, a dhe sërb në veri ju ka me orme t'ashti përpara për dërimin e flamurin sërb. Në nga pytjet në mosta mraive, ta një Kosova ka përboni fashtete me shumë flamoj, me shtatet flamoj, ma dje dhe himni Shqipërisë intonuan në kuvend të Kosovës. Shqipojnë flamurit Dardanis. Po, vetëm që ka pasur Dardani atë. S'ka qenë Kosova e pavarur. Pe kush luftoi me botë pavarur? Po ka luftuar me Kosova. Farbetimi ka vetëm pa në formën e tij. Farbetimi kanë dikë dëshmor tek Tirandi. Me cilin flamur do të vullneti? Unë nuk e di. Thotë nëse flamur nëse vetëm pak. Jo, pra nuk është patriotizëm, unë jam internacionalist. Ty po dogët se... Po me kujën, se se konë që shtu. Nëse himni i Shqipërisë është intonuar në kuvend Kosovës, pëse sërbët mos vinë dhe ta intonuar në himnin e Sërbisë? Zatë vendi ka të zërbune, nesër mas nesër mujnë. Ose dhe pëse surë që të ta bojmë? Jo, po dhe, pëse... Se po shlakët mës ta bojmë. E para që du të kuptojmë, si pas mendimi tim, në që se duhëm me lujtë në këtë lojën formale, në këtë lojën nominale, atër po, nuk guxojna të bëjmë kësi gjeste, sepse edhe Sërbi, edhe Turku, edhe Boshnjaku, edhe Romi, Egyptiani, edhe Ashkalia, po edhe Kroati, edhe Malazezi, si komunitete plus këtu, po atë të drejt që e ka dhe Shqiptari që është 90. Sepse kushtetut e ki shtetë, derisa se ndronë, që se donë me ndru, me referendum, mënyrë demokratike, e banë Kosovën, republikë, e cila në kushtetut e përcakton që kjo republikë është e shqiptarve dhe të tjerve, ta zëmë si ma që të shqipë. Që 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 A vëtë gjysh, jo, shëtune nuk jam jo, për... Jo, po, jo, jo, flutem, diferenca është e madhe. Cela?